Ndërkohë po shohim disa fotografi që ne ka nisur ti në dorë, apo jo, po shohim disa vlera -40, -36, -41, -42, nga cilat zonat e Kanadas janë regjistruar këto dhëna? Ne i përshkruaj pak. Këto janë regjistruar në provincën e Albertas, ai që thot -33 është qyteti i Calgaryt, që është një zonë nga Albertas qendrore, fatikisht jugore do të thojmë, po në qendër të provincës. Dhe ajo që ishte në 40 është zona e Fort McMurray, që është një zonë naftëmbajtëse rreth 3 orë në veri të qytetit të Edmontonit, në veri që është goxha në veri për të thënë drejtën, por fakti që ato temperatura janë të tilla dhe nuk ka pasur humbje jete, do të thotë që edhe infrastruktura dhe gjithë shërbimet për krahasit, do të thojë, në rast të tilla ka funksionuar shumë mirë. Se -42 gradë, se njëra prej tyre vlerave ishte shumë e lartë. Në shumë e ullët, në rast të konkret, për një vlerë shumë e lartë se i përket ulljes e temperaturave. Po, edhe fatikisht kjo ka zgjatur shumë, thënë drejtën, ka zgjatur rreth një javë kjo lloj, kjo do të thotë që është e pazakonte. Edhe pra atë zonë që ka temperaturë. Një javë me këto temperatura, pa pasur ndryshime? Po, ka zgjatur. Po, si ka funksionuar me pjesën e dëborës, apo ka pasur makineri që e shkrinë edhe e spostojnë për të hapur rrugës? Se një javë në këto temperatura, -42 gradë Celsius? Zakonisht, kur temperaturat janë kaq të ulta, nuk para bie shumë dëbor. Pra, kemi bëjmë më shumë me probleme akulli, me probleme të ngrirjes së lumeve, ngrirjes e tupacioneve, turave, me probleme për shumë që në qofse ti, pasi fillon e rritet pak e temperatura, toka nuk shkrin dhe nuk thith mirë ato ujrat e përgjithshme. Do të thonë janë problemet natyrës infrastrukturore, nuk problemet natyrës borës. Bor ka patur më perëndim në Kanada, se është provinca e British Columbia, si ka patur 40 cm në pak ditë. Ai krijoi shumë probleme se ku pat edhe një mbyllje shkollash për 40 cm të bor. Po, për pak ditë, po. Rreth 2 ditë që është goxha e madhe, se është vështirë ta pastrosh, po nuk është gjë për shkakun që unë s'e kam parë në Toronto.